Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi në fjalën e parë në foltorin e kuvendit për këtë sesion të ri parlamentar e ka cilësuar programin e qeverisë Rama 3 të njëjtë me programet e prezantuara në dy mandatet e më përparshme nga kryeministri Rama. Përpara deputetëve Monika Kryemadhi akuzoi Edi Ramën se po i ndan pasuritë e shqiptarëve me një grup oligarkësh. Nuk mund të them që hezitova dhe isha skeptike për ta lexuar sepse isha e bindur që ky program do të ishte një përsëritje e programeve të kaluara, qofte ati të 2013-ës, qofte dhe ati të 2017-ës. Pronarët mbretrojnë ose sundojnë, nuk qeverisin, ka thënë Giuseppe Garibaldi. Dhe për fat keq, Shqipëria është shembulli më tipik i një vendi që sundohet dhe nuk qeveriset. Sundohet nga një grup oligarkësh, të cilën ditën e pin kafe në zyrën e kryeministrit, dhe natën trokasin gotat e shampanjës duke ndarë pasuritë e shqiptarëve. Monika Kryemadhi u ndalte tek një nga çështjet më të diskutuara në rajon gjatë javëve të fundit, atë të Ballkanit të Hapur, ku i bëri thirrje qeverisë që të sqarojë qytetarët se cilat janë përfitimet për Shqipërinë. Do u fol shumë sot dhe për Ballkanin e Hapur, po do të thoja që s'është gjë tjetër veç se Ballkani i Shqyr. Dhe duke qenë që kemi një ministre financë grua, do dëshiroja të dija se ç'përfiton Shqipëria nga mini Schengeni apo nga Ballkani i Hapur. Nuk më intereson se ç'fiton Serbia apo Maqedonia. E shoh se sot shikoj nga majoranca që flasin me zell të madh për Ballkanin e Hapur, por shumë pak dëgjoj njerëz të cilët të pyesin se ç'është Ballkani i Hapur, se ç'është mini Schengeni dhe cilat janë përfitimet e Shqipërisë nga kjo marrëveshje. Ndoshta nuk na duhen më jurist, por na duhen ekonomist që të na sqarojnë se pikërisht çfarë përfitojmë nga kjo marrëveshje me mini Schengenin apo Ballkanin e Hapur. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim theksoi se në zgjedhjet e 25 prillit opozita u përballë me majorancën socialiste e cila tjetërsoi vullnetin e qytetarëve shqiptarë.